O, s'ma derdhe kajnë, o, më shpërthej. O, ta unë kësha birën e bësë, o, zot, o, sa më beqe që pozicion, e motra. O, s'ma derdhe kajnë, o, zot, që t'kisha qilë që të stili. O, që më bonë rëpte e mo, më shpërthej kajnë, sa që është mërzit rëpte e mo, dhe shpirt, ta unë kësha pjedhin. O, ta unë kësha, o, s'ma derdhe kajnë, vdek familja. O, rëpte e mo, më shpërthej kajnë. O, qa bëllë, që sot kam qef, unë ta unë kësha pjedhin, o, zot. O, rëpte motra qa bëdh, o karë. U ta hë qa pirën e pjedhin, o zot, sa që është mërzit. Okej. O që shtu bi këne. O, qa gjokë si rëpte. Aha. Po të kishë ardhi herë, ta hë qa Ash, pirën e, e pala të punë. Mi di mos. S'ma derdhe ka, e se për ja qirë, thuj që ti, qa të thonë që e. E, e bëjmë kështu të shi. Tyre tani. Ha, Tyre. Në qoftë se ti shkon 10.000 pik, unë e kam me hek kët. Okej. E kemi njët me byllë mrapa një minut. Një minut janë shumë, mos ja qinë në hotel jam, o budall. Okej, 30 sekonda. Ah, Okej, në rregull. Po u pa unë, po u pa unë të gjy 5.000 pikë, pasha Allahun. Okej, a ka be mundësi një lojë Kam ta po be fitojmë? Allahun. Po unë të- unë mbaj dënimin. A ka mundësi ta fitojmë një lojë? Halo çuna gjithë bashkë, tërboni çuna 10.000 pikë, çuna 10.000 pikë, kam u shumë aje fanelen. Faleminderit. O, çuna, kara, për e tre pikë, që çfarë risi kara? Gigi, o Gigi ta unë O na moj lojë. Ho. Oh. A shef, hale çuna gjithë bashkë, o kara se i guloja, shpejt, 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 shpejt. Shpejt çuna se kena me dënim, a qifsha rëp do miri. Ta qifsha familje me gjithë jongo. Njerëz, a ka mundësi ta fitojmë lojën? A Hale bëm çuna krejt se është me bashkë dënim, një jepi lojë? gjithë bashkë. Krejt Janë bashkë gjerë, një janë lojë. hapë sajdon. Dhe pinë gjera dhe byllës. O, s'ma kisha thith harën e karë, ta hongë shapillin. Hajde çuna gjithë bash, gjithë bash. Jemi lek edhe... E ki jetë bëllë, që shë kam fiksim unë. U, shatangat pas ka vesh. U, shma derë dhe karë në e motë, që ashtu rri ta hongë shapirën e pillit, që atë rupi ki. U, shma derë dhe karë në e motë, sa që është mërzit e shpyrë, ta hongë shapirën e bëllës. Ma derë dhe karë në e motë, që... Hare më qia që këne nga për Brukseli, më, ma shpërtheve karin. Hajde në e motra, nisa shkojmë bërë si shift në rëpte motrat. Ma Kisha qi, 5-6 herë për i ditë kisha qi. Minimumi. A u bone? A je Kjo gati? bon. A u derdhe? Në në motra këtë kanë pëlqy me thënë drejt, ka pas sukses. Hale çuna, leke dhe share, leke dhe share. Shte, lake, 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 lake. Hale çuna. E, na, si jam motrën pjesë më që kush gifte mu të me pa pjellë, kisha pas pjellë, kisha bë nomin, rëp. Mirë o Klaudio, mirë o zamra, Ta që kisha po kisha pas pjellë, kisha vesh i palë shkurta që shtonë, e vetëm kisha ne që shto, kisha pas lefin 15.000 ve. Po ku t'i jap shakam që shto shko të 15.000. Le më me pasit pjellin krejt. Si, Qa lume me rëp. që i thuni shumë çakiz, ju, cakiz. Sakëz. Sakez. Si jam modën, ja po GBS. Ja po, bluta. Ja ke shina. Ajde shok dhe mi, ta bujnë atë këtë lojë me o fire, po ta qoj followin, po pse ma heq? Po ta heki unë, po s'ma pranove live ta heki unë, ej. Jo, mos Hajde sa kam qy ishin nesër ke pranu bako si interesante ti, ej. A e bëjmë qështu i loj mrapa, ta bëjmë qështu, po u po unë të bëj 20 plumba, po u pe ti ki me bo squat. Jo, zemra se ikë, herë pse kam punë, kam e ikë. Ti si bandash, një loj tek të bëjmë. Po e si Nuk do du me se dënime, fiton unë me zemra i zemra. kam lënë dënimet, për zotin. Po Një që na squat, gjë, një squat, që e squat, që unë bëj pompa, po unë bëj pashallon, ti ki me bo squat. o dom gersi, ku jo, king? That's so, po. Lujna, o fare, pra ma vëllovi lujna ma vu me dënime rëp natën. Po një loj, më që një loj, 5 minuta janë. Jo, zemra se po presin në aptika. Kështë të prit? I ka se në to prit shoqet më rëp shpi, i ka. Kështë të pak kongë e terrorit. Ma gjuj një atë, jo se fusun. Hajde. Faj, respekt, e trujt zoti, qao zemra. Shagojnë, zot, sa e mirë je. Marrë i herë me të pas. Më kësha bjerën e pjellës, kisha qime tanë forcën e trupit. Apo s'kam bo dhe stërvitje që do t'i qia me disia. Qia motrën. Kisha qime tanë forcën e trupit, ta hon kësha bjerën e pjellit. Hipi çuna, vetëm leke dhe share, hec se kena me dënim, e kena me dënim. Hamër pjell motrën mirë, o të vdek familja me kancer. Jepni çuna sa është me dënim, do hyjë në banjë, do bëje.